Më përmende ti mua. Tani, unë, në fakt, e përdora herën e fundit në Komisionin e Ligjeve, kur u diskutuan këto katër marrëveshjet, sepse e njëjta frymë diskutimi e zotit Korreshi ishte edhe në Komisionin e Ligjeve dhe unë i thashë që je euroskeptik. Dhe, sinqerisht, sot nuk arrij ta kuptoj nga buron euroskepticizmi i zotit Korreshi, se ky është edhe i shkollës italiane të drejtësisë. Më kupton? Mirëpo ky të gjithë shembujt i merr me Lushnjën. Por unë dua t'i kujtoj zotit Korreshi që Lushnja ta ndërrojë kanalin, të mos shohë filma në YouTube, sepse Lushnja nuk është më ajo e filmit “Koncert në vitin ‘36”. Është Lushnja, që nuk dua të hyj në domenin e ministrit të Bujqësisë, Lushnja që sot, ndoshta në eksportet që kemi në bujqësi, sjell në buxhetin e shtetit diku te 500 milionë euro. Tani ndaje mendjen: Euroskepticizmi të buron nga fakti që nuk kap valë telefoni përtej Rrogozhinës sa kalon Rrogozhinën? Se një nga kolegët e mi në komision tha: zoti Korreshi, mos i merr të gjithë shembujt nga Lushnja, se, me sa duket, si të kalosh Rrogozhinën, nuk kap valë telefoni. Tani, nganjëherë thotë: jam i shkollës italiane të drejtësisë, pastaj të gjitha gjërat na çon në Lushnjë. Dhe për ta kthyer në seriozitetin e bisedës, Lushnja sot është nga ato bashki që ka bërë më përpara sesa bashkitë e tjera emër në Europë. Lushnja është eksport sot. A ka probleme? Pa diskutim që ka probleme, sepse ne, po të mos kishim probleme, nuk kemi ndërmarrë gjithë këto reforma në Shqipëri, por Lushnja është në Europë, Saimir. Ta garantoj që është në Europë. Nëse shkruhet diçka “Made in Albania”, Lushnja është ajo që na e ka ngritur emrin si Shqipëri. Vazhdojmë me zotin Braçe tani? Procedurë. E keni për procedurë, zoti Korreshi? Po. Utaliane, edhe unë kam procedurë utaliane tani, se do t'ia them një çikë. O Olsi, ça bën nga rruga e Dibrës andej, nga rruga jote, tuneli i Murrizit, di gjë ti? Jo, pyes kështu në përgjithësi unë, se ata lushnjarët interesohen ndonjëherë dhe me ata të rrugës së Rrogozhinës. Por unë s'të mora me ato tunelet e tua që po bien, atë të keqen, ajo rruga e Arbrit, shikoje se mbase ka rënë ndonjë... se harrova të të përmend, se s'ishe këtu. Dhe shikoji mirë ato rrugët aty tuajat se si janë, meqë i ke të zonës tënde, por, në ndryshim nga ty dhe disa deputetë të tjerë, unë i shkreti jam zgjedhur dy herë në Lushnjë, fle në Lushnjë... Një sekondë, fle në Lushnjë, jetoj në Lushnjë, nuk kam se si të flas për qytet tjetër unë. Dhe kur spitali nuk funksionon, kur ju e keni lënë fshatin më të madh, vërtet Lushnja prodhon, por jo se ju e ndihmoni ju, se asnjë fermer shqiptar lushnjar nuk merr, por kanë ardhur ata oligarkët nga Tirana. Ja, prandaj ta thashë unë ty atë. Se ato 500 milionë përralla dhe ëndrra që ti shikon me fermerët lushnjarë, 500 milionë ëndrra, janë 500 milionë kallo që më kanë ata lushnjarë që ti s'i ndihmon, që s'i pastron kanalet vaditëse dhe kulluese, se u mbytën për atë skrepin, atë dung-fungun e Tonit. E kupton se Toni s'ka, se Toni me atë është marrë, me të bërë celebrime, nuk e di ç'do të thotë shko kanaleve. E kupton? Tashi, unë nuk jam bërë deputet se kam celebruar Erion Veliajn, e kupton? Atë keqen vëllai. Kështu që, jo, se ti më the, po ç'punë, po ç'më futi mua bulevardi, ku atëherë unë isha, i bie lozja, i bie maces me lugë, o ti Toni. Po ti mbahu këtej drejt ça të them unë, se Lushnja nuk ka asnjë institucion, ta thonë gjithë deputetët e Lushnjës. S'ka institucion, institucion shtetëror, se i keni çuar në Fier, dreq e shejtan. S'ka pra institucion, i hoqët gjykatën dhe prokurorinë, shoku Ulsi ia hoqi gjykatën e prokurorinë, i solli administrativen për të punuar ato kafet anës, sepse asnjë punë s'bën për Lushnjën, se problemet e Lushnjës ti do t'i vesh në Fier, në prokurori në Fier, në gjykatë në Fier, s'ke asgjë ti, as tatime, as targa, as patenta, as dreq, as bir, i ke dhe, ore dhe ti dhe bordin e kullimit e ke në Fier, e kupton ti dhe, dhe bujqësi, po të gjitha, çoje në Fier atje, Fier. Pra lushnjarët nuk kanë asgjë. Lushnjarët dhe një kinoteatër akoma s'po e bëjnë, mbyllen atë të kinoteatrit. S'ke i kënd lojë, s'ka asgjë. Për kalamajt, për moshën e tretë e keni lënë atje në mes të Ugarit, quhet ajo. Ajo lulishte atje, ata pleqtë e shkretë kanë 3 javë s'po dalin dot lozin domino. Tregoni ju mua për Lushnjën. Lushnjën e keni lënë mizerabël. Kaq. Fjala për zotin Braçe. Jo, kanë Divjakë. Se e di gabim, ca gjëra i di gabim. E nderuar drejtuese e seancës, tash ju të dytë na përfshitë në këtë debat, o Saimir, nuk të tha edhe ai është i bindur që ti s'je euroskeptik. Po që ti je nuribeist je. Tash që ta them, ta themi siç është gjëja. Që je nuribeist je. Po prandaj, po prandaj. Prandaj. Nejse, mos harro Saimir që Lushnja ka drejtori bujqësie. Dhe kjo është gjëja më e rëndësishme për atë rreth, sepse me thënë të drejtën nuk funksionon vetëm Lushnja, po funksionon dhe Divjaka. Dhe vërtet është ajo linja e gjatë nga shtëpia jote deri ke kthesa e Çermës, po nga kthesa e Çermës deri në Divjakë është në rregull Saimir. Që të jemi në rregull. Kështu që brenda Lushnjes, brenda rrethit Lushnjes je, brenda rrethit Lushnjes je, po deshe mund të vish edhe në Divjakë. Megjithatë, megjithatë, që t'i themi gjërat si janë, të katëra këto marrëveshje natyrisht që reflektojnë edhe përmbushje të detyrimeve dhe standardeve nga ana e palës shqiptare dhe pa më të voglin diskutim krijojnë një hapësirë të re edhe financiare po të duash, edhe fiskale, edhe konkurruese për gjithë ata operatorë ekonomikë ose jo. Mbi të gjitha të rinj. Njerëz që operojnë me shoqërinë civile e kështu me radhë, administratat patjetër, që të vendosin një standard tjetër në marrëdhënie, jo vetëm me qytetarin, po edhe me ekonominë europiane. Marrëveshja me Francën natyrisht që reflekton një marrëdhënie që nuk ka qenë kurrë midis Shqipërisë edhe edhe Francës. Niveli i marrëdhënieve, jo vetëm në aspektin politik, po mbi të gjitha në aspektin ekonomik, është i tillë që të shtyn jo vetëm më përpara sa i takon aspektit politik, Po mbi të gjitha atë ekonomik. Sot Shqipëria ka investime të, të drejtpërdrejta franceze. Ashtu siç Shqipëria është e hapur ende akoma dhe më shumë, po prapë për investime franceze në sektorë të rëndësishëm të ekonomisë së saj, siç është edhe energjia. Dhe meqë jemi këtu Saimir, Më vjen ta them që impianti më i madh i prodhimit të energjisë elektrike nga dielli, jo vetëm në në Shqipëri, jo vetëm në Shqipëri, por në Ballkan është ekzaktësisht në kufi midis Divjakës dhe Lushnjës. Ose midis Divjakës, Lushnjës dhe Fierit, po deshe Saimir. Kështu që unë mendoja, edhe shpresoja, unë shpresoja shumë, unë shpresoja shumë që uh, atë shenjë që investimet franceze të drejtpërdrejta e kanë vendosur me një prej kompanive të tyre më të mëdha, e katërta në Francë, në territorin tonë të përbashkët, domethënë, ta vlerësoje, ta çmoje apo të të shtynte që ta votoje këtë marrëveshje. Ajo që unë kërkoj sot nga qeveria e Republikës së Shqipërisë në raport me Republikën e Francës, natyrisht që është marrëveshja për njohjen e sigurimeve shoqërore të të gjithë atyre shqiptarëve që punojnë në Francë. Në qoftë se me Gjermaninë e kemi këtë marrëveshje, do duhet që të shtyjmë fort përpara që kjo marrëveshje të bëjë më të mirën e mundshme për ata djem e vajza, burra e gra që prej vitesh punojnë tashmë në territorin dhe kontribuojnë ekonomikisht në territorin e, e Republikës Franceze. Ndërkohë që për tre marrëveshjet e tjera, patjetër që është e njëjta logjikë, por kësaj radhe e shtrirë në territor, mua më vjen mirë që të gjitha qarqet, duke filluar nga Lezha, Shkodra, qarku i Kukësit, i Dibrës, i Elbasanit, i Korçës, përfshihen në një mundësi të tillë ekonomike edhe financiare për të konkurruar e për t'u zhvilluar në ato aspekte që parashikon marrëveshja. E vetmja gjë që kam po përsëri në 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 se janë vende të cilat u prekën gjatë javës që shkoi nga rregullat e reja të Bashkimit Evropian, veçanërisht nga rregullat e reja në lëvizje. Thuajse për 7 ditë me radhë nga territori për cilin foli edhe zoti Manja pak më herët, nuk doli as edhe një produkt bujqësor shqiptar. Për shkak se rregullat e reja të lëvizjes brenda afatit 90 ditor preku të gjithë kamionistët. Dhe për fat të keq, ne që operojmë me kamionistë të huaj, kryesisht maqedonas, malazezë, boshnjakë, ngelëm me produkte në tokë apo me produkte në magazina. Që do të thotë se do të duhet që vendet tona apo vetë BE-ja të ketë parasysh faktin që rregullat e saj të mos penalizojnë jo vetëm lëvizjen e lirë të njerëzve, por, mbi të gjitha, lëvizjen e lirë të mallrave. Dhe meqë jemi në këtë pikë, duhet të bëhemi gati që kjo të mos ndodhë në momentin që fillon fluksi turistik. Edhe ne kemi nevojë për qarkullim të lirë të njerëzve, të mallrave dhe, mbi të gjitha, edhe të krahut të punës. Në anën tjetër, besoj që është momenti, dhe këtu po përsëri dua t'i apeloj qeverisë sonë, është momenti që ne të ndërtojmë një operator të transportit, po një operator kombëtar shqiptar, që të mos cenohen zinxhirët e furnizimit apo zinxhirët e eksportit në momentin që ndodh një ngjarje e tillë si ajo që ndodhi. Kufijtë u mbyllën, kamionistët hynë në grevë dhe malli apo produkti, prodhimet bujqësore kryesisht, që nuk durojnë, mbetën në fusha apo edhe në magazina. E fundit gjë që dua të them është, po e përsëris edhe një herë, më vjen shumë mirë që të gjitha këto qarqet në hapësirën veriore, verilindore, juglindore dhe qendrore të Shqipërisë, siç është Elbasani, përfshihen në marrëveshje të tilla, marrin një hapësirë të tillë financiare për të konkurruar me projekte konkrete që janë, shkojnë në ndihmë të operatorëve ekonomikë, të operatorëve të shoqërisë civile, të administratave vendore, pra të zhvillimit rajonal në tërësi, por ajo që më bën përshtypje është që Tirana është gjithmonë e më jashtë. Dhe ky është një problem shumë i madh. Edhe me aktin normativ apo në aktin normativ që kaloi, shtesa e re që iu bë nga fondet buxhetore, veçanërisht bashkive të Shqipërisë, përjashtoi Tiranën. Pse jam i shqetësuar për Tiranën? Sepse Tirana po hyn në një rreth vicioz dhe po shkon në pikë të hallit. E lidhur kjo kryesisht me ndërtimin. Varësia e Tiranës nga ndërtimi si sektor dhe nga paratë e ndërtimit po vjen duke u zgjeruar. 6.5 miliard u mbyll 2005 kontribut në buxhet. Është gati 1/5 e buxhetit të Bashkisë së Tiranës. Dhe Tirana është në gjendjen që për të financuar shërbime, funksione të saja duhet të ndërtojë. Ndërkohë që në krahun tjetër ndërtimi apo ritmi i ndërtimit në Tiranë po fut në kolaps qytetin. Edhe periferinë e tij. Po e fut në kolaps. Ai fluks ndërtimi ka futur në kolaps pikërisht arsimin. Duhen njësi të reja arsimore në kryeqytet. Nuk mban më. Unë jam në një njësi që është pa shkolla sot aktualisht, ndërkohë që janë dhënë leje për të ndërtuar komplekse të larta edhe të gjera, të cilat do sjellin njerëz, po prapë në atë njësi, në njësinë numër 5. Ka futur në kolaps shëndetësinë. Edhe po jua them, njësia më e madhe sot në Tiranë, që është njësia numër 5, nuk ka poliklinikë të sajën. Duhet të shkosh nga Selita tek 21 dhjetori për të takuar mjekun specialist. Në rast se ka radhë atje për ty, se mund të shkojë edhe një muaj të rrish të presësh, për të shkuar të takuar mjekun specialist apo për të nënshkruar një recetë, që është e domosdoshme për të sëmurët kronikë. Ka futur në kolaps transportin. Mjafton ta shohësh Tiranën në orët e pikut të mëngjesit, të drekës apo të darkës dhe e kupton që ky fluks i madh ndërtimor, i shoqëruar me fluks të madh të shtuar të popullsisë, të mjeteve motorike, e ka futur në kolaps trafikun në Tiranë. Dhe në fund fare, patjetër që kemi edhe një krizë. Domethënë, e ka fut, nga ndërtimi po vjen edhe, edhe një krizë e infrastrukturës që kemi aktualisht. Dilni shikoni periferinë e Tiranës ç'po i bën ndërtimi i rrugëve. Një masakër e paimagjinueshme në të gjitha fshatrat e periferisë së Tiranës. Rrugë që janë ndërtuar për, për trafik fshati, për trafik fshati, dhe që mbajnë mijëra ton në ditë sipër. Për shkak të mjeteve të rënda të ndërtimit, janë shkatërruar pothuajse plotësisht, veçanërisht këto që janë në jug e në juglindje të Tiranës. Është një problem shumë i madh, pastaj, që është mjedisor. Ky qytet vazhdon të bëhet gjithnjë e më i nxehtë dhe bëhet më i nxehtë edhe nga mënyra se si ne po ndërtojmë, me pasqyra xhami.